Mirë, ne shohim të tjera zhvillime në vim. Tamara Vučić është zonja e parë e Serbisë dhe bashkëshortja e dytë e presidentit Aleksandar Vučić, edhe pse pak e njohur për publikun ndërkombëtar, ajo njihet në Serbi për çështje humanitare. Tamara është 43 vjeç, ka lindur në Beograd dhe nga viti 2013 është martuar me Aleksandar Vučić, me të cilin ka dhe një djalë. Ajo ka studiuar në Fakultetin e Filologjisë dhe pas karrierës si gazetare zgjodhi profesionin e diplomacisë. Tamara ka punuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Serbisë, që nga viti 2010 është e përfshirë në shumë evente humanitare, fokusuar kryesisht tek fëmijët dhe nuk përfshihet në fushatat politike të bashkëshortit të saj, ndaj nuk është shumë e njohur për publikun. Kujtojmë se Tamara është bashkëshortja e dytë e presidentit serb, bashkëshortja e parë ishte Ksenija Vučić, e cila po ashtu ishte gazetare dhe u nda nga jeta në janarin e vitit 2022, me të cilin Vučić ka edhe një djalë, Danilo Vučić.